pse një burë të rathon me një ruse, kur ka një grua shumë të bukur, një djalë shumë të bukur, një jetë normale. Për shëndetje, histori të jetës. Jam 27 vjeçare, e martuar që 5 vite dhe kam një djalë. Ajo që ka më shqetëson mua është burri. Më traton shumë shpesh, thuaj se e kuptojsha çdo trati, por jo nga ai. Mirë po, më herën e fundit që kuptova trastin e ti, s'po mundem të përballoj. Jam shumë keq. Ajo vajza që më dërgoj video gjatë marrëdhënieve nuk është shqiptare. Më dërgoj videon dhe mos ka gjumë të saj. Burri në një udhtim pas ka shkuar me të. Në fakt qenka një urtuar atje dhe ajo qenka e huaj, pra jo shqiptare, por ruse. Atje kam qëndruar bashkë edhe pse burri kishte shkuar në një udhtim në shëtitje me pensionera. Kur u ktheva nga pushimi, ky ka vazhduar duke dërguar video tjera të cilat jam të merru kur i kam pa me sy. S'ka mujt me besu, dihem shumë keq. S'di si ta përballoj këtë situatë, sepse është fëmiu me pyetje, s'dua të rritet jetim. Nuk e di nëse përmirësohet, por në momentin që i tregova për videot e gjithçka, ai edhe vetë është tmerru, mandej ka qëndru në spital natën. Kur erdhi në shtëpi, mundohet me u arsytu, kam qenë i pit, kam ra në gras të saj. Mirë po, nuk është e para prej se jam martu kështu. Ka qenë ky gjithë njëherë. Nuk po di asë qka me ba. Mund ban shpi me prind e ti. Nuk është që se më lejon me dalë. Kom gjitha të mirat, kur gjo su mungon. Kohës fundit fillova me menu që ka ndryshu se shumë miru silke deri te momenti final. Nuk po di si të veproj familja jam se din. Përveç vëllaut se dosha ta din dikush se më shkonin ment për me ik prej kësaj bote. Veç e di që gjali po mdhimet shumë qysh me lan jetim. Gjithashtu dhe prindi kam të smur. Si ti ngarkoj këta mesajnët burit tem. Mos kishtë qenë ma mirë me marrë një banes me e tu me prindë e mi edhe djalin. Po deshta me marrë mendimin e juve, mos po gaboj se ndoshta përmisohet. Jam e bukur shumë dhe zdi qka shej ato që më tradhton as nuk mu afrohet tu i pas jetën shumë mirë djalin si yllë. Jam e bukur shumë dhe zdi qka shete ato që më traton. As nuk mu afrohet tu e pas jetën shumë mirë djalin si yll. Pse ma shkatroj jetën, ju lutem më këshilloni cila është rruga më e mirë për mu. Pse një burë traton me një ruse kur ka një grua shumë të bukur, një djalë shumë të bukur, një jetë normale. Unë nuk mundem me trathu as mendja se më ka shku as njëherë. Rjeti prej familjes të moralshme, s'mundem as t'i mendoj ato gjëra. I lutëm Zotit të më drejtoj me të vërtet gjindem në humner. Ju lutëm më këshilloni si motrën e juaj, qëfar të bëj si të veproj.